Si e ke mendje? Jo, do flasim për ekonomitë tani. Jo, se në fakt po mendoja që Angelo do na prezantonte në ditë. Ah, Angelo po. Mirëmëngjes, mirëse ju takoj në këtë ditë martë, domethënë dita jon, jam bashkë me Drinin edhe Aolonën këtu si gjithmonë që mbashkohen mua në studio ditën e martë do të flasim sigurisht për ekonominë. Ke ti pyetje? Tani mos na bëj pyetje për projekt buxhete për kështu gjëra, se dihet që ngelim klasë të dy, po tani ndryshojmë pak rolet dhe na sqaro pak. Kështu e marrim me sportivitet edhe thjesht për të shpjeguar dhe për teleshikuesit se ku flitet për projekt buxhete thua apo po, dhimbje koke. Edhe dje me Alonon kur po bisedonim me Anxhën, e tham se po thjesht na e shpjegoi pak këto çështjet e buxhetit, ku do të shkojnë këto para, ku do të shkojnë. Domethënë si ka shpërndarë qeveria, çfarë shpërndarje ka ritur që të bëjë. Atëherë praktikisht janë 5.8 miliard euro, që janë një shumë jo e vogël, vetëm pak vite më parë buxheti ishte gati 4 miliard euro, këtu flasim në vitet para pandemisë, që thotë që është një rritje e vazhdueshme nga viti në vit. Këtë vit fondet na vijnë kryesisht prej rritjes së çmimeve, po paguajmë më shtrenjtë për çdo gjë, rrjedhimi është një pjesë atyre, të paktën 20% që vjen nga TVSH-ja i shkon me një shteti, tatimi fitimi, të gjitha taksat e tjera që shkojnë në arkën e shtetit që bën rritje shpërndarjen. Sipas qeverisë do të jetë një buxhet ku pjesë e këtyre fondeve që shtohen do të shkojmë për mbrojtjen sociale, kryesisht për të mbajtur çmimin e faturës energjisë elektrike të pandryshuar, po ashtu një indeksim tjetër i pensioneve, një rritje me 10% e ndihmës ekonomike, por që janë zëra relativisht më të vogël sesa ato që ndriten realisht, duke nisur nga mbrojtja. Pra ushtria që do të blejë helikopter Black Hawk, pajisje të tjera luftarake, të cilët do të zënë peshën kryesore. Më pas sulmet kibernetike të Albanias na detyruan që të bëjmë investime tek programi e qeverisje apo i Albania një orë ndryshe, edhe në këtë rast këto janë ato programet që marrin realisht më shumë fonde. Po, cila ka qenë pak nesër më madhe opozitës, ka patur një lloj shqetësimi nga opozita, pjesa e ekonomistëve opozitar për këtë buxhet. Së pari sulmohet tek ajo që qeveria pretendon se mbron. Shtresat më në nevojë të varfrit. Kemi një inflacion i cili për të varfrit nuk është 8.3%. Është shumë më shumë. Nëse shpenzon vetëm për ushqime është 20% ai inflacioni. Dhe çfarë është bërë për ta? Të paktën për të varfrit, të cilët janë mendime ekonomike, është ky 10%. Nuk marrin më atë 30.000 lekë të vjetra që merrnin në muaj së bashku me pensionistët që kishin të ardhur atulta. Edhe rritja tek pensionistët konsiderohet realisht shumë e vogël. Çfarë është bërë për klasën punëtore, ata që janë me një rrogë relativisht shumë të ulët? Do t'i hiqet taksimi mbi të ardhurat personale deri në fashën 50.000 lekë. Pra deri në 500.000 lekë bruto do të përfitojnë praktikisht 6.500 lekë të vjetra çdo muaj, që është një masë relativisht shumë e vogël. Ndërkohë që shtesa mesme nuk merr thuajse asgjë nga kjo, përveç faturës energjisë elektrike. Ti nëse ka një llogaritje në buxhet ose në këtë të ardhurave dhe të shpenzimeve për vitin e ardhshëm, pra si llogariten këto të dyja pritshmëritë në mënyrë që të arrihet në një shpërndarje sa më efikase dhe a përbëhet një përgatitje për inflacionin e pritshëm sa mund të jetë ai? Po, atëherë midis ndarjes së të ardhurave gjithmonë ne fitojmë apo më saktë arka shtetit merr më pak dhe shpenzon më shumë. Dhe pjesa tjetër kompensohet me borxhin publik që merr qeveria. Me idenë që do të marrim borxh, por gjatë një viti ne do të kemi një rritje ekonomike më të madhe sesa ky borxh që do të marrim. Do ta vëjmë atë në punë duke bërë që në finale të na bjerë të zbresi edhe borxhi publik pavarësisht se si vlerë mund të jetë më i lartë. Këtë vit do të kemi një huamarje më të vogël për shkak se kemi kaluar vite realisht krizë si tërmeti që na detyroi që të ndërtojmë merrnim gjithë programin e rindërtimit, pandemia që u dëshën fonde për vaksina, dhe tani duket se do të vim në këtë fazë konsolidimi se gjithë 2022-shën e kaluam thuajse me paketat e rezistencës. Do të marrim më pak borxh, ndërkohë sa i takon pyetjet e sigurisht që do të kemi më shumë fonde për të gjitha programet të mbrojtjes së qartë. Mirë. Po mirë, edhe kjo tema tjetër është interesante, se diskutuam edhe pak këtu në studio. Pra nga çdo 10 të punësuar, 6 janë të pakënaqur sipas një studimi serioz të bërë më së fundmi. Si do ta lexojmë këtë? Se tani të pakënaqur mund të jetë edhe sepse nuk e zgjedhur profesionin që do, ke zgjedhur profesionin e prindërve për shembull, po. Çfarë do të shqetësojë nëse ti e shikon nga pikpamja, thuash kundërshtrimi, janë një analizë ekonomike. Dhe si është bërë ky anketim, nëse ke informacion, si është bërë me gati mbi 2000 të anketuar të punësuar në tregun e punës në Shqipëri dhe në Kosovë, ndërkohë sa i takon pakënaqësisë. Mund të ishin faktorë të ndryshëm që përcaktonin pakënaqësinë. Së pari ishte paga e pakënaqshme apo mundësia për gjetur një pagë
më të mirë diku tjetër që i bënte këta individ ishin të paknaqur. Më pas vazhdonte pamundësia për të bërë karrierë në atë pozicion pune. Dhe shumë aspekte të tjera që nga respektimi i kushteve të punës, mundësitë të tjera që të ofron bonuset, pagesa ishte kryesorja praktikisht për shqiptarët. Por teksa 6-10 shqiptar janë të paknaqur në vendin e tyre të punës, në Kosovë ishin disi më të kënaqur, ishte vetëm gjysma që ishte e paknaqur. Sërish kemi nivel shumë të lartë krahasuar me vende të tjera. Madje këta shqiptarët që ishin paknaqur, ishin të gatshëm jo vetëm të ndronin punë, por edhe të largoheshin jashtë vendit për të kërkuar një punë të tillë më të mirë. Unë jam kurioz po të ishin pyetur edhe punëdhënësit. Sa të kënaqur do ishin punëmarrësit. Se duhet bërë një anketim për këtë se edhe kjo mund të hapi debat. Pra është edhe kjo, pra 10, pra nga 10 të punësuar 6 janë të paknaqur. Si do duket çu si raport, si shifër kjo? Është një shifër faktikisht e pritshme prej pandemisë, që do thotë që shumë individu detyruan që të mos bënin lëvizje të guximshme në tregun e punës. Me idenë që në duhen ato para i stabiliteti i të ardhurave, po qëndrojnë në një vend pune që ndoshta edhe nuk më pëlqen, dhe është një fenomen botëror që në javët që pasuan rihapjen pas pandemisë, shumë persona thjesht lanë punën. U dyndën drejt profesioneve të tjera. Në Shqipëri ndikoi kjo pjesa e databazës së pagave, që krijoi shumë pak kënaqësi dhe ndoshta kjo është teksuar edhe më tej. Se ti tani, jo vetëm që ti je i paknaqur me pagën tënde, po je i paknaqur edhe sepse kolegu jot që bën të njëjtën punë apo më pak punë ka një pagë më të lartë, që është kjo sigurisht ndikon. Nëse është reaksion zinxhir, se ai që ishte i kënaqur dikur me pagën dhe ai u bë i paknaqur dhe ai mori vesh një pagë tjetër më të lartë. E sa dhimbje koke na ka hapur atë tempo. Po shqyr me aq. Presojmë. Dakor, kemi edhe një tjetër temë, në fakt, e cila lidhet me këmbimin valutor. Jemi në prag festash të rëndësishme, janë festat e nëntorit, më pas do të vinë ato të ndryrimit viteve Krishtlindjes. Çfarë po ndodh me ndryshimin me vlerësimin që ka euro dhe monedhat e tjera? Do të jetë një vit shumë i çuditshëm për ata që duan që të parashikojnë se sa do të jetë euro apo dollari apo poundi në varësi të remitancave që kanë për vitin e ri. Sepse ka pasur shumë luhati gjatë këtij viti, luhati të jashtëzakonshme edhe brenda një dite. Për shembull, dollari mund të ketë rënë edhe me 1.65 lek brenda të njëjtës dite. Po mirë, rriten tani këto monedhë, do euro rritet me ardhjën e migrantëve apo të praktikisht duke pasur më shumë euro në treg, euro duhet që të dobësohet në raport me lekun. Por leku ka dhe një kufi se sa mund të forcohet, se nuk mund të jetë fjala vjen më fort se sa dollari dhe në këtë rast do dilim valutë kryesore. Ka të bëjë me nivelin apo mirëqenien në një ekonomie, edhe të gjitha aspektet e tjera që përbëjnë vlerën e një kartë monedhe. Në këtë rast euroja mund edhe të forcohet vetëm për faktin se mund të ndodhi në botë që dollari të bjerë në raport me euro. Kështu që edhe në tregun tonë do duhet që të reflektohet diçka e tillë. Në këtë aspekt kemi pasur shumë lëvizje të çuditshme edhe përgjatë javëve të fundit. Dollari ka rënë ndjeshëm këtë kohë, aspekti mirë për karburante që kemi pasur që kemi reflektuar të binë 223 lek për litër. Po çmimi i naftës mendon që do ndikohet ndoshta nga gjatë periudhës të prag festave apo? Do të ndikohet vetëm me 1 dollar më të dobët. Praktikisht edhe për momentin duket se është pak më i dobët se ç'duhet kursi i dollarit, mund të kemi një rritje dhe mund të kemi një rritje të dollarit. Për efekt, duke qenë se naftën e blejmë me dollar, një dollar i dobët për momentin e bën edhe çmimin e naftës më të lirë. Çmimi i naftës më vol nga protesta, se mendova më sul disa po pra se jo, ishte pak e çuditshme sepse brenda 24 orëve erdhën dy njoftime dhe kjo e bëri pak. Ndonjëherë më shumë ndikon një protestë tek çmimi i naftës në Shqipëri se sa çmimi i dollarit. Jo, realisht pati një rënje të madhe dollari dhe duhej që të reflektohej tek çmimi i naftës, sepse për ndryshe çmimi i naftës në bursa thuajse nuk ka ndryshuar fare. Në arkun e një jave ka rënë vetëm me 4 dollar për fuqi që më përpara ishim mësuar që kishim edhe rënë më të ndaj. Jemi te 94-95 dollar për fuqi, prapë shumë e lartë krahasuar me një periudhë normale. Dhe presim që të ketë tendencë, bordi do të qëndroj kështu për, si me ndonë, ai rituali njërë një avë? Apo? Presim që të jenë paka shumë këto të shmime edhe për vitin 2023. Pra të mos mësojme me naftën poshtë 210 lekshit. Tani, çmimet në këto periudhë e festave rriten, apo do të qëndrojnë në pak a shumë në stagnacion, në botë, çfarë pritet të ndodhë? Ose me këto udhëtime duhet të treguar kujdes, me shpenzime. Një sekondë, se ishte ai lajmi që lexuam pak më herë. Po, ai biletave të avionit. Që t'i harrojmë ato biletat aq shumë low cost që kemi pritur deri tani, se bileta më e lirë do të jetë 150-200 euro. Ka tentativa për të futur edhe linjat ajrore që njerëzit rinë në këmbë si në autobus, kështu që do të ketë gjithmonë bileta low cost, njerëzit duan të thënë lirë. Është e bukur. Po patjetër. Edhe ajo është sigurisht low cost. Zonja, më mbajmë pak.
Arita, jemi mbi bari. Ka turbulenta, po, ajo. Çfarë nuk do ta dëgjojmë veshën. Faleminderit shumë, Angelo. Mersi si gjithmonë.